Çmimet e naftës eran gati 5% këtë të martë pasi Izraeli ra dakord për një armëpushim me Iranin pas gati 2 javësh konflikt. Nafta e papërpunuar Brent, standardi ndërkombëtar për çmimet e naftës, ra në $68 për fuqi, që është në nivelin në të cilin ishte kur Izraeli hodhi raketa kundër centraleve bërthamore të Iranit më 13 qershor. Çmimet ishin rritur ndjeshëm ditët e fundit, ndërsa shqetësimet ushtuan se Irani mund të prishte furnizimet globale duke bllokuar ngushticën e Hormuzit, një rrugë kyçe transporti për naftë dhe gaz. Tregjet e aksioneve në Europë dhe Azi u rritën ndërsa presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump deklaroi se armëpushimi tashmë është në fuqi, pas së cilës Izraeli konfirmoi se kishte rënë dakord për këtë veprim. Çmimet e naftës janë rritur deri në $81 për fuqi që nga fillimi i sulmeve me raketa, duke nxitur frikën se kostoja e jetesës mund të rritet, ndërsa shpenzimet e benzinës dhe naftës u rritën. Nëse armëpushimi ndiqet siç është shpallur, investitorët mund të presin rikthimin në normalitet të naftës, është shprehur Priyanka Shadeva, analiste e lartë e tregut, por ajo shtoi se shkalla në të cilën Izraeli dhe Irani i përmbahen kushteve të armëpushimit të shpallura së fundmi do të luajë një rol të rëndësishëm në përcaktimin e çmimit të naftës.